Qëprej nisjes së Big Brother VIP, Luiz Ejllit është përshkëthyrë në kryefjallën e shtëpisë së famshme. Këngëtri ka arritur të fitojë zemrat e të gjithë publikut brenda dhe jashtë Shqipërisë. Gjithashtu mjaft VIP-a e kanë shprehur hapur mbështetjen e tyre ndaj Luizit. Së fundmi, reperi i njohur Noizy ka publikuar një video duke performuar në sken këngën e tij të re, Jena Mbretër 2, që pritet të lansojë së shpejti, duke i bashkangjitur edhe një video të edituar të Luizit duke kërcyer në shtëpi. Në këtë mënyrë duket se reperi ka shprehur mbështetjen e tij për këngëtarin. Thank you.